Sot është dita e dytë e zgjedhjeve parlamentare, ku mes tjera sot votojnë të burgosurit, të paraburgosurit dhe ata të cilët janë arrest shtëpiak. Sipas listës zgjedhore, sot janë regjistruar rreth 1657 votues të tillë. Televizioni 21 ishte në burgun e Shutorizarës për të parë se si po zhvillohet procesi i votimit. Sipas informacioneve që na kumtuan nga anëtarët e Këshillit Zgjedhor, procesi i votimit zhvillohej pa probleme. Të burgosurit vinin një nga një për të shfrytzuar të drejtën e tyre. Në mëngjes kanë votuar ata të cilët janë në paraburgim dhe pastaj ata të cilët janë të dënuar dhe vuajnë burgun. Itina Shikovska Zdravevska, zëvendës kryetare Këshillit Zgjedhor, shpjegoi procedurën e votimit. Посочува полицајат, легуваат, на ламбата ги проверуваме дали претходно гласале или не, се дезинфицираат, бараме лична карта, проверуваме, ги бараме во списоците, се подпишуваат, потоа земаат ливче за гласање и ги прскаме со спреј, одат на параванот, кога ќе гласаат, го виткаат, го ставаме во плико со печат и од која општина и во кутијата сами си ги ставаат. Sipas listës zgjedhore të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve në burgun e Idrizovës, Shutorizarës dhe Shtipit, ka më së shumti votues, siç janë. Në burgun Idrizov ka 854 votues, në Shutorizar 216 votues dhe në burgun në Shtip ka 205 votues. Ndërsa në përburgje tjera dhe shtëpit korrektuese ka më pak votues të paraqitur. Sipas protokollit nga KSZ, fletat e votimit të burgosurve të vendosura në kutitë e votimit dërgohen në komunat nga vinë. Dhe nesër kur të përfundoj procesi votimit, së bashku me fleta tjera numëron edhe votat e tyre. Në burgun e Shutorizarës të drejtën e votës e ka shfrytzuar edhe Boki 13, i dënuar me 9 vjet burg në rastin reket.